Shikues nëruar ju përshëndet, zotë njemi së bashku me disa lajme të cilat lidhen me aktualitetin. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka thënë televizia për popullin dhe shtetin cilën e ka shpalur është rëndësishme për të ruajtur vendin dhe për të mos u dorëzuar për çështjen e Kosovës dhe mbi gjitha për çështjen e antarësimit të Prishtinës në kombet e bashkuara. Ndjekim. Ai u shpreh se lëvizja duhet jetë ajo që në rrethanat komplekse gjeopolitike do të kuptojë se mbrojtja e interesave shtetërore dhe kombëtare është me rëndësi etike për vendin dhe theksoi se ka patur një bisedë të rëndësishme me Charles Michel për çështjen e ndalimit të dinarit pasi duhet gjetur një zgjidhje. Por ndërkaq presidenti serb Aleksandar Vučić tha se në ditën vijim duhet të zgjidhet diçka për çështjen e dinarit dhe shtoi se për ndalimin e monedhës serbe në Kosovë ka biseduar edhe me të tjerë në Unionin Evropian. Charles Michel tha se po kërkohet zgjidhje në lidhje me heqjen e dinarit dhe nënvizoi se popullit në Kosovë duhet i sigurohet rroga, ka theksuar presidenti i Serbisë. Ai ka treguar gjithashtu se nuk pre ftesë nga Brukseli, por ftesë që dikush të shkojë atje dhe të bisedojë për diçka. Ai gjithashtu shtoi se Peter Sano ka të drejtë kur tha se nuk din as për çfarë flasin sepse Prishtina nuk dëshiron të flasë për dinarin. Në deklaratën e tij, presidenti serb ka deklaruar se kryeministri i Kosovës me këmbgulje thot se Vučić është i vogli Putinit, kurse Serbia e Rusia në Ballkan, por që sipas tij, ai gënjen dhe flet budallëqe si zakonisht. Duke u rikthyer te ngjarja në fshatin Banjsk të Zveçanit, presidenti serb tha se me shpalljen e ditës së zis kombëtare, ai pati mbajtur anën e atyre që u vran me gjakftotësi dhe se ai do të jetë gjithmonë në krah të serbëve që persekutohen si kafsh dhe që janë dëbuar nga vatrat e tyre në Kosovë. Por ndërkaq i pyetur nëse Michel ishte interesuar nëse përgjegjësit për Banjskën do të ndiqen penalisht, Vučić u përgjigj se ata nuk e pyesin në një mënyrë të tillë dhe theksoi se autoritetet shtetërore të Serbisë janë duke bërë punën e tyre dhe se do të ngren akt akuza për veprat të caktuara penale. Kur bëhet fjalë për planin franco-gjerman, Vučić kujtoi se në Bruksel ka thënë para Schulzit, Macronit, Melonit, Michelit, Borrellit dhe Lajçakut se Serbia do përmbush gjithçka, por se nuk mund të bëjë atë që është në kundërshtim me kushtetutën e saj, që është integriteti territorial i Kosovës, antarësimi në OKB apo agjensitë dhe institucionet e organizatës botërore. Ai gjithashtu ka potencuar se diskutimet që janë duke u zhvilluar në Serbi në lidhje me zgjedhjet e dhjetorit dhe dëshira që diku shka që ta dëmtoj Serbin, është municion për Albin Kurtin.